Në fundit të vitit 2007, ne si çdo herë kemi projekte shumë dhaja, kemi bë edhe gjirime. Unë këtu desha ceki një gjirim të Arbonit, produksionit muzikor në Kosovë, po ashtu edhe Emre Komit, me një bashkëpunim shumë bukur, kemi bë një gjirim shumë të mirë këtu në Maqedoni. Edhe Falteja. Falteja gjithë dhe zbashkë, edhe një ishit ato që e zbukur. Si një organizator është shumë e mirë. Dhe një reklam dhe më thonë, DVD-a, kasetat e këtë vitit dhe t'jenë shumë forte dhe shumë të mira. Pa tjetër t'i bleni, ja? Kështu që, lëri ti ke marrë shumë projekte, ke qenë mësafira, apo ke pat disa cilët i ke vequ? Jo, disa, nuk dhe përja të gjitha. Normal që ata që më kam fëtuar nuk kam këthyër fërësën, po se kam refuzuar, po normalisht më kam përqyër, dhe më thënë, vëndet ku ka marrë pjesë edhe... Cilët ka përqyë më shumë? E kështë do fysh Arboni dhe Imre pasi që i kemi bëne. Jo pasi që i keni bërë juve, por e meritoni, mund dhaja. Êshtë ma e mira, definitivisht. Deri tani, po. Po, edhe ka patë kvalitet shumë të madhë, si nga këngtarë, si nga humorit e cilët e tjenë. Pa disë të tjenë. Mu shumë shpesh mi kërkën ato këngtarë gjithë, këtë kanë qenë këtu në gjirime, dhe me thonë, i keni gjithë ato në kasete. Unë harova edhe një bukuroshe këtu e kemi, edhe është për e Shqipëris, pa e është prezentuse. Ta ftojmë edhe atë këtu, edhe ne bashdojmë bisedës, se Lori nuk e din se qka e për e të sotë. Orkestra, ta ftojmë një barë rëkishtë, prezentuse, në të kushme, Nara! Si e? Lori? A një feni? A së një feni? Një feni. Kemi parë sot. Lara, dhe unë jofëm shumë shtetë. Unë jofëm. Po, unë nuk e di si nuk një feni, po pasi që një vend lindje e kanë të dyja. Pra, misemi të dhashur, sot emisioni ne do të vazhdojmë me një, me dy vajza korçare. Me dy vajza të bukrat korçës. Klarën, për ndryshe kemi prezentu se televizionit era. Pas të marrë vëmë, sot? Unë e të ka marrë vëmë, që pa më nëzirë një prezentu se, pa nuk jam reprezentu se, unë jëmë shogëm, unë jëmë hëngtare, pas të jëmë prezentu se. Nëjse, Klara, si e ti? Shumë mirë, ti pikisia. E di që e ke lanë sot emisionin për të arte une, dhe vëtë në gjiri. Dhe sosial, lejti që e lash emisionin. Pa, në diri shumë edhe njërë përftesën, edhe ty, Lori. Lori, ishën në të kë gjirimet, në thuj, ke bëdi shka tre për këtë vit, apo thjesht këngët e albumit i ke përdorë? Jo, sepse këngët e albumit, më thëmë që vetëm dy këngë albumi i kam pasur që nuk i kam shvizuar vjetë. I shvizuar, po. Dhe i kam gjiruar si vjetë. Po, ndërko kam përgatitur edhe tre këngë të reja, dy populore dhe një, do më thënë, stilim. A një mu kujtu se këngës, pasi që aditi kishën këtu një 120 këngëta, edhe mu nuk mu kujtu se a kishë tre as kishë, po këngë populore i ke... Po, jam një populore dhe një është pop-folk. Pop-folk. Pa. Të pop-folk a pop-folk? Pop-folk, tu pop-folk si të duash, po unë do të jam shumë pop-folk, jo. Pop-folk. Turbo. Me kë ke bë bashkëpunim për këtë projekt? Do me thënë, dy këngët populore janë realizuar në studion Erol Pesa, nga Erolli. Njëri tekst është nga një shkrimtar nga Prishtina, Artan, ndërsa tjetëri nga Jup Shabanin. Muzika orkestrimi nga Erolli djetë. Ndërsa e treta është me tekst nga Ita Baraku, muzikë Armend Rexhebagiqi dhe orkestrimi nga Florent Boshnjaku. Orkestrimi? Florent Boshnjaku, është këmë... Kjo është pop folk, kjo jo, kënga magjike është diçka tjetër, do më dhe mund të e 4 këngë. 4 këngë, e vate kemi 3, për ndryshe unë për herë parë, si më duke, nuk e dhja për herë parë, po unë sa e mbaj mund një kohë gjatë, unë ty së të kompanë festivale. Po, e vërë. Po, një kohë gjatë, kam qënë Polifest, si vjetë, kam marrë 2 qmime, ke konkuru në këngë magjike. Qa që të tyni mu kur se më kishë marrë mendja Lori në këngë magjike? Se kishë abit? Se, se një shumë e sukseshme më mendje se s'ke ko për festivalet, më herësh. E se që jeshtë një ndër këngëtare, nuk kërku me Lori. Falemderit shumë për komplimentin, po... Veçanërisht e tofë është shumë e kërku me këtë di. Shdo datë me ke Lori, në atë di. Shalas në kanë marinatë, shpesaj. Qëfa më shpyri? Mendoj që Kënga Magjike është një festival prestigjoz. Një aftë prestigjoz. A të ty ashtu është? Unë mendaj. Një cili? Nuk e di kështu mendaj. Unë të pak të në dëmë thëmë atë mendim jam njësur. Dhe i kanë kushtuar shumë në cisa. Mendoj që Kënga është shumë profesionalisht
mire punune dhe jam munduar që t'jap maksimumin tim edhe në të kënduar. Tani se si, jo. Do marrë jam nuk e di unë se di, nuk e di atë në finale. Domethën tani për tani di që jam në gjysmëfinale. A je, e di se je në gjysmë? Jam sepse kanë dalë emrat, ka dalë po. Po në gjysmëfinale. Me datën 24, jo, nuk e di. Si velori. Betohem në Zot. Betohem në Zot, unë besoj shumë, betohem në Zot që nuk e di a jam finale apo jo. Inshallah e merr. Edhe pse shumë se shpërblimeve dihen. Unë nuk e di. Në vërtet nuk e di, jam shumë sinqerisht. Unë jam shumë thjesht se këtë më vjen të kalla vetë. Nuk e di, është era pa që unë marr pjesë dhe edhe jam në rrecët kanë vërejtë. Nuk jam se më rrecët se bash ty të kanë përcjell atë ditën edhe Berkani si duket ishte, ishin të sekretari i pas. Atë po, Jehona Sopi, Hili, të përcjella e pash, u e diçka pash në fësirën tante se ishe shumë e lekë, nuk e kishe mundi atë. Fesh kishe bërë një këngë bukur edhe tha të marrë pjesë. Fesh kjo është, do më thë nuk e di se që am dodhë më të e... Unë duhet para që të më shumë një? Unë duhet para që më shumë si ta promovosh këngën, ashtu? Po, promovimi këngës edhe fesh kam pas të shirë. Pse jo, pse mos më marrë pjesë një herë? Lurja, s'kishari i nati dalish pa cmin për e aty? Me thënë drejtën, pak ndoshta po, është e vërtet, sepse unë kanë ka gjvjet në skene dhe normal, ma mërinë që, edhe, do më duke u nisë nga jo që kam punuar shumë, pa tjetër që pak po, po nuk e di, ndoshta, unë kam bërë videoklipin e këngës, që kështu, pra nda e kam para për të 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 Për mu, do më thënë, nuk do kete dhe shumë rëndësi, sepse më rëndësi është që publiku, do më thënë, që këngat votohet, që publiku ta doj atë këngë dhe të bëhet hit. Kjo është shumë rëndësi për mua. Pas ta ato tjera të harrohen, kush ka marrë çmim, kush ka marrë ti biletin. E një ditë, dy ditë gjatë se sa ti atë dhe shumë një dhe ditë prej. Jam shumë e vedishme që s'do përlahe me asë këngë, jam tip që s'do përlahe. Në njërë dhe thëmë, oj Lori, a ke nërva ti? A din ti a ca rohë është kur? A oj, a ke nërva jo, unë kërëj, a ke, jo, së të më pa. Lori, a ti që ka? Një probleme ka, unë bëthëm tash, që unë dhe njëherë, nëse e rafë Lori vësh pra. Ka, zëtë, nëse e të ujë. Pret, nëse e të ujë. A jam mirë, a duke më bukur, e, nëse e të rjetë këshu, nëse është kjo syni këshu, nëse është kjo pak floku, nëse është Lori do t'i thysh me milionerë, shumë mirje, shumë mirje, shumë mirje, t'ja futish në koke dhe t'bindet. Po, sa dhe që t'i thysh në që herë, Lori shumë bukur doke, pra dhe vjetë. A në mduke se këtu pagës në erës, në erës, në erës, po. Ok, Lori, në këndon një këndë bukur tani. Kam komplekse të tekstume. Në këndon një këndë bukur edhe t'vazë zhëtëm në mbëdisede? Pa tjetër me shumë knajsti. Shpret grupi dhe ti e mësu me dancing, duke të kemi këndu shumë herë bashkë. Që të nga këndosh? Unë do këndoj këngën Në Indet të Dua, është balad dhe marrë nga albumi fundit, Profiter në Dashuri, edhe do të këndoj me shumë dëshirë se e dua shumë këtë këngë. Hajtë zemë, këna. Me VIP Postpaid, bisedoni 3 muaj pa parapagues dhe zgjidhni. Samsung X160 tani prej 0 denarve, ose Sony Ericsson T250i tani prej 1099 denarve, Nokia 6300 tani prej 6699 denarve. Joshëse, apo VIP, antari grupacionit Mobilcom Austria.